Milion që bën. Qartë, nga eksperienca juaj mbaj se keni parë Spanjën. Kjo është Spanja më e mirë me këta hyje apo ka pas në vitet e kaluara ka qenë ndoshta akoma më e mirë? Jo, Spanja ka ardhur këto 4-5 vitet e fundit, që në momentin që iguaj brezi i madh, që fituan kupën e botës, kupën e Evropës, pati një rënje, se normal ndrimi i brezave ka, nuk anashkalon dot atë pjesë. Pati një farë rënje, por ato kanë 3-4 vitet e fundit që po ngrenë, duket dot, është shumë e dukshme ngritja e tyre, dal nga dal, desa morën atë fituan Nation League, ato e fituan Nation League, dhe tani kanë përshtypjen që po bëhen gati për kupën tjetër, pra kampionatin evropian. Me këtë skuadër, megjithëse dëgjoj, futbolli asnjëherë nuk i dihet sepse janë skuadra brenda që kanë po ashtu cilësi, Gjermania është mirë, po shfaqet mirë, Franca është gjithashtu shumë e fortë, ëh, por mënyrë se si këto ky ekip do të thonë shfaq lojën e vet, ajo qetësia që ato kanë pavarësisht se kalojnë dizavantazh, rastet që kryejnë pafundësisht, cilësitë që kanë nga krah, qendra, kapën në çdo pozicion, pra dhe rezervat mu më japin atë përshtypjen që është skuadra më e kompletuar me këtë kompeticion. Qartë, do doja dy fjalë edhe për trajnerin e Spanjës, Altin, një emër jo shumë i njohur apo i madh si emrat e tjerë ndër vite, por duke parë historinë e tij, një trajner që ka qenë gjithë jetën në federatë, ka kaluar në çdo kombëtare të moshave. Sa ndikon kjo për cilësinë e skuadrës? Po pa diskutim, Spanja po edhe Gjermania deri diku kanë njëjtën në modul, pra ato edhe kur mblidhen trajnerët e ekipit kombëtar, mblidhen gjithë bashkë, mbledhjet e bëjnë gjithë bashkë, studiojnë çdo gjë bashkë, vendosin çdo gjë bashkë, pra aty edhe ekipet kombëtare ecin me të njëjtin modul loje, si gjithë trajnerët bashkë. E ka një koncept shumë të mirë, edhe pra ne ka edhe Spanja ka ecë këto 20 vite të punit në futbol në mënyrë spektakolare, kështu që ky trajner patjetër duke qenë brenda sistemit të futbollit spanjoll e ka shumë të lehtë. Po ai duhet të jetë me karakter shumë i mirë, derisa skuadra i përgjigjet, ka gjetë ato pikat e dobta dhe do të thënë pikat e kyçe të skuadrës, ka bënë një ndërlidhje shumë fantastike sepse një trajner që guxon fusin 16 vjeçar formacion me kombëtarën spanjolle duhet të ketë goxha karakter të fortë dhe goxha dieni dije të futbollit dhe shumë i brendshëm në karakter dhe DNA-n e futbollistëve dhe të futbollit spanjoll. E megjithatë, Altin, testi i vërtetë do ta shikojmë tashmë në çelëk finale ku përballë ka